Mirë, më gjithmonë drejt për drejt, unë a dy CNN në ditë ajon dhe është momenti tani për të marrë informacion të detajuar mbi tërë ato vende dhe vatrat të cilat koronavirusi për fat keq ka bërë dëm dhe Rozalba do të ndihmoj, është e mirë informuar dhe ndoshta edhe mund ta përditësoj edhe me ndonjë lajm minutave të fundit. Kështu që Rozalb, le të ngelim pak sa tek Kina, aty ku filloi gjithçka. Duket sikur pak të në Wuhan situata po përmirësohet apo jo? Po përmirësohet e vërtetë Aulona dhe duhet nisur pikërisht nga Kina, aty ku filloi gjithçka, aty ku e pati zanafillën edhe COVID-19 që po terrorizon tashmë botën. Lajmi i mirë vjen nga Kina dhe është një nga zhvillimet më pozitive të këtyre ditëve. Kina duket se ka vënë në kontroll tashmë epidemin për hapjen e virusit. Ka pasur vetëm 8 raste të reja dje dhe është diçka shumë pozitive në të gjithë Kinën, jo vetëm në Wuhan. Janë parë video të mjekëve që kërcejnë dhe festojnë pasi pacientët fundit kanë dalë tashmë nga spitali. Është një situatë shumë e mirë. Kina po i rikthehet normalitetit, ka rihapur bizneset, qytetarët kanë filluar të dalin në rrugë, të rikthehen në punë dhe kjo është një situatë e mirë. Ajo që tingëllon çuditshëm tani është se Pekini ka marrë urdhër të ndalojë dhe të vendosë në karantin 14 ditore të gjithë ata të huaj që vinë nga shtetet e huaja në Pekin. Kina pra tani e trembur se mos i kthehet pas ky virus, pra edhe një herë tjetër mbasi e ka vënë në kontroll apo jo? E vërtet, sepse nuk është vërtetuar që virusi nuk mund të rikthehet, pasi kjo gjë mund të ndodhë. Ka punuar shumë Kina, ka pasur, janë ironizuar në fillimet e epidemisë masat shtrënguese që mori Kina, duke detyruar njerëzit të qëndronin në shtëpi, duke urdhëruar që vetëm një familjar të dilte për të bërë pazar. Kjo gjë është ironizuar në fillim, megjithatë masat vërtetuan se ishin shumë efikase dhe Kina arriti ta vënë në kontroll. Pra Wuhani është tashmë mund të quhet pastruar, ka vetëm pak fare pacientë të shtruar në spital dhe më pas çlirohet totalisht nga virusi. Është vërtet, megjithatë Rosalba Bondiqa tek CNN njërin dhe raportimet atje që pavarësisht asaj që Kina lejon që të shihet nga jashtë, dhe është vërtet që jeta në Wuhan po i kthehet normalitetit, ka pasur shumë nga ata të cilët kanë qenë pak kënaqur me mënyrë të pak ngopur madje me ushqim sepse për një pjesë të mirë të njerëzve nuk mund të dilej fare, nuk e kanë as opsionin për dal nga shtëpia, ndërkohë që furnizimet sipas tyre pastaj ishin pa mjaftueshme, por që partia shtet arrinte ta fshihte këtë edhe ta. Sepse situata ka qenë shumë e vështirë atje Blendi dhe atje ishte ndërprerje dhe prodhimi, dhe pavarësisht se thuaj se ushqimet nuk do të mungonin, në momentin që mbyllen fabrikat sigurisht që do të ketë probleme. Është vërtet. Një gjë më ka ngelur, pse mjekët kineze, i parë që këndonë atje, po pse këndonë si fëmijë kopshti, e ke parë? Këtë edhe këngë të ashtu. Po, është vërtet gëzim, është gëzim për ta, po është gëzim edhe për ne që të shikojmë që është mundur. Këndoni një këngë nesër do të jetë një ditë më e mirë. Po, pra. Këndoni dhe gëzoni, ishte një video për të përqetësuar më shumë publikun, për të ngritur moralin pas kësaj periudhe kaq shumë të vështirë. Njëri që nuk po këndon në këtë periudhë të vështirë është zoti Trump në këtë ditë. Në fakt pikërisht Rozalb, sepse duket edhe pse duket sikur Amerika ende nuk po shqetësohet kaq shumë, por me gjitha të po shikojmë që edhe krerët e shteteve të ndryshëm, pam në CNN që bashortja e Trudos është e infektuar, pra është pozitiv. Me gjasa dhe aire, di bje. Me siguri. Nuk bën dallime ky virus në fakt, ka shumë politikan, shumë personat famshëm që janë infektuar, ka personalitete brenda OKB-s, Parlamentin Europian, Eurodeputet, lider, mendoj që do të ketë dhe lider, i friksuar duhet të jetë edhe presidenti Amerikan Donald Trump, pasi ka pasu një takim e ndimësin e presidentit Izraelit Jair Bolsonaro, i cili ka rezultuar i prekur nga virusi, kështu që edhe Donald Trump duhet jeti i friksuar tashmë. Është kritikuar në fakt presidenti Amerikan për mungesën e veprimit, për mungesën e masave të përshtatshme lidhur me epidemin, ka munges të kiteve të testimeve në shtetet e bashkuarat Amerikës dhe për këtë ka qenë i kritikuar presidenti Amerikan. Me gjitha të vendimi që mori një ditë më herët duke pezulluar të gjitha fluturimet nga vendet e zonës Schengen, është kritikuar ashpër në bashkimin e Europian, është kritikuar si një vendimi një anshëm i cili është marë pa u konsultuar me partnerët e Europian. Presidenti Amerikan ka thënë që nuk u konsultova pasi një diçka e tillë do të kërkonte kohë dhe ne nuk kemi kohë tani. Ka bërë fajtore dhe Bashkimin Evropian duke justifikuar vendimin e tij se Bashkimi Evropian nuk ka marrë masat e përshtatshme si Shtetet Bashkuara, tha ai, për të frenuar epidemin. Na e sollën virusin këtu në brigjet tona, kështu do të marrim masa pra për të penguar europianët të vinë këtu. Është kritikuar ashpër pasi ai ka folur në fillim edhe për pezullim të tregtisë, të shkëmbimeve tregtare, megjithatë e ka korrigjuar më vonë duke thënë që tregtia nuk do të preket. Këto lajme që vijnë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra ku virusi është ende, po themi, në fillimin në një epidemie që pritet. Presidenti Macron tingëllonte shumë i shqetësuar ditën e djeshme kur doli në një transmetim të drejtë për drejtë nga zyra e dit për popullin francez kur thoshte se
shkencëtarët tanë të shkëlqyer, thoshte ai, e kanë vonuar mbritjen e këtij virusi, por nuk mund ta ndalojnë. Dhe jo përgjithmonë na kanë fituar kohë të vlefshme, por edhe Franca duket sikur nuk ka kapacitetet e ventilatorëve dhe shtretërve për t'i bërë ballë. Sa edhe Macron dhe paralajmëroi që kjo po vjen. Edhe bëuni gati për një stuhi të fortë. Pam edhe zonjën Merkel, e cila gjithashtu ishte shqetësuar duke thënë qartë që është e pamundur për mos të prekur. E gjermanëve do të preken, tha zonja Merkel, ishte një deklaratë e fortë. Në fakt, kanë arsye të jenë të shqetësuar si Merkel ashtu edhe Macron, pasi Franca dhe Gjermania bashkë me Spanjën janë vendet më të prekura pas Italisë, duke qenë edhe pranë Italisë, rrezikojnë që epidemia të zgjerohet, pandemia tashmë të vijojë të përhapet me ritme më të shpejta. Franca numëron mbi 2000 raste, ka shumë viktima, kështu që ka të drejtë të shqetësohet Emmanuel Macron, ka njoftuar edhe mbylljen e shkollave ditën e djeshme në deklaratën e tij për shtyp, ka qenë deklaratë dramatike, ashtu si kurse deklaratat që po shohim nga shumë lider të tjerë botror, ka inkurajuar bizneset që të lejojnë punonjësit të punojnë nga shtëpia. Është një situatë e vështirë, duhet ta pranojmë, ka thënë ai. Duket sikur edhe në Francë jeta është ngadalësuar, është mbyllur Disney, atraksionet publike shumë të frekuentuara gjithashtu janë mbyllur, megjithatë situata atje paraqitet e vështirë. Po në Britaninë e Madhe ndërkohë kemi parë që reagimi ka qenë disi ndryshe, Britania e Madhe ende nuk ka pranuar që ti ndali shkollat. Shkollat do të vijojnë bazuar në dënat shkencore që ata interpretojnë në Londër. E gjithashtu edhe kampionati i futbollit në Britani do të vijojë edhe të paktën për këtë javë. Një parë që ndryshon disi, po themi, mënyra se si ata janë përgjigjur, edhe atje ka raste të virusit. Ka raste, nuk kanë prekur akoma 500 rastet në mos gabohen Britaninë e Madhe. Situata atje nuk është ende kaq alarmante, megjithatë erdhi pak para pak ditësh lajmi që ministra e shëndetësisë ishte e prekur nga virusi, kështu që nuk është diçka e lehtë. Duket që ka dalë edhe Boris Johnson në një deklaratë për shtyp ditën e djeshme dhe gjithashtu ka mbajtur dhe ai një fjalim dramatik, ka thënë që gjendemi në një situatë pa precedent. Bota nuk është përballur kur me një pandemi të tillë. Megjithatë, ai nuk njoftoi mbyllje të shkollave, nuk njoftoi masa drastike ashtu si në Francë, ashtu si në Itali. Ka thënë që pas konsultave që kemi kryer me ekspertët, mendojmë që ende nuk jemi në fazën që të marrim masa drastike. Megjithatë, mbetet për tu parë sepse parashikohet që do të ketë shumë të infektuar edhe në Britaninë e Madhe. Po Salva, kjo pyetje është për ty personalisht, jo për të cilë informacion nga ato që ke grumbulluar, por në përvojën tënde të gjatë që mbulon, po themi, çështjet ndërkombëtare dhe ngjarjet nga bota, ke parë ti diçka si kjo? Unë nuk kisha parë Blendi asgjë të ngjashme, ka qenë virusi i gripit derës siç njëi AH1N1, megjithatë krahasuar me pandeminë, me situatën aktuale, nuk është as pak e ngjashme, nuk i afrohet. Madje kur OBSH shpalli u detyrua të shpallte pandeminë në kohën kur virusi AH1N1 kërcënonte botën vitin 2009, pati kritika sepse dukej sikur po alarmohej bota, sikur po friksohej. Pra diçka që nuk i duhej botës në ato momente, pasi situata nuk ishte kaq serioze, përhapja nuk ishte kaq e madhe, niveli i dekshmërisë nuk ishte kaq i madh, ishte një grip që i afroi gripit të zakonshëm sezonal. Si një situatë të tillë, unë për sa kohë mbuloj lajmet ndërkombëtare, nuk isha hasur. Në fakt duket sikur ora e botës ka ngelur apo jo, sepse gjithë janë përqendruar këtu dhe duket sikur asgjë nuk lëviz më dhe të tërë janë duke parë se ç'drejtim do të marrë ky virus që le të themi po na los të gjithëve. Po na shqetëson. Faleminderit shumë Rosalba Bedo, zonja zotrin, kolega jon këtu në aty CNN që mbulon marrëdhënien ndërkombëtare, cilën zakonisht e kemi në tavolin këtu bashkë me ne në këto kushte të reja. Rosalbën fatkeqësisht do të ta kishim sa më larg edhe për të ruajtur shëndetin e gjithë secilit. Kjo është një gjë që ju a përsërisim vazhdimisht edhe juve. Qëndroni në shtëpi, ruani të afërmit tuaj.